Për ligjvendësit socialist, vendimi i parlamentit holandez për rikthimin e regjimit të vizave për qytetarët shqiptar është pjesë e një skenari të partive të caktuara ekstremiste dhe skeptike ndaj zgjerimit. Sipas tyre, argumentat ku mbështet vendimin nuk qëndrojnë. Madeleine van Tonenberg është një nuk është një lajm i ri për qëndrimin e zonjës të fjalë, një mike e ngushtë e kryetarit të opozitës shqiptare Zotit Basha, e cila në mënyrë të përsëritur ka pasur një qëndrim negativ ndaj Shqipërisë dhe ndaj komunitetit shqiptar në Holland. Nuk qëndrojnë asnjë nga argumentat mbi të cilat mund të kërkohet nga Bashkimi Evropian vendosja e përkohshme e sistemit dhe regjimit vizave, nuk janë shqiptarët kombi më problematik. Shumë vendime merren për konsum të brendshëm politik. Nuk ka asnjë shqetësim në rritje për numrin e azil kërkusve apo për problematikat që shkelës të ligjit atje me origjinë shqiptare apo shqiptar kanë. Problemi tyre është i brendshëm, është e rritheksoj për konsum politik, çfarë na intereson ne, është kjo nuk do të afektoj procesin, raportin teknik dhe procesin e hapjes negociatave. Pse nuk janë shqiptarët problem në Gjermani, pse nuk janë problem shqiptarët në Itali? Ky demonizim dhe ky stigmatizim shpesh herë vjen nga parti të spektrit të largët, ekstremist, populist, që po ne po e shikojmë, po ndodhë sot në shumë vëndet botës. Vepra penale të shqiptare në Holland përbëjnë 0.02% të gjithë vepra penale të shkaktuara në teritorin e Hollandës. Ish ministri jashtëm Ditmir Bushati zgjodhi të mos komentoj këtë temë. Përshëndetje të gjithë. Zëvendës ministre e brendshme Rovena Vode duke u kundërvend vendimit për rivendosjen e vizave me argumentin e rritjes së kriminalitetit dhe azil kërkuesve shqiptar në Holland, risulli qëndrimet e qeverisë së Amsterdamit që ka vlerësuar trendin e uljes të këtyre fenomeneve. Ministri Grapperhaus, deklarata e tij për shtyp ka qenë shumë pozitive, besoj ju keni qenë prezent, por edhe ministrit Harbers për migracionin, ai ka shprehur vlerësime shumë të mëdha për bashkëpunimin me Shqipërinë. Kështu që besoj është një çështje brendshme e tyre, fatkeqësisht për Shqipërinë. Por gjithsesi besoj që është një çështje që nuk do ndikojë. Një ditë më parë ministria e jashtme sqaroi se votimi në parlamentin holandez për të kërkuar Bashkimit Evropian nisjen e procedurave për pezullimin e përkohshëm të liberalizimit të vizave nuk ndryshon rregullat e lëvizjes drejt vendeve Schengen.